shkimi. Është Tirana që gacmon e para dhe nga një goditje këndi shfaqet e rrezikshme. Loja është e bukur dhe me ritëm të lartë. A golli me një aksion personal nga krahu i majt tregon klasin e tij dhe arsyen pse është kontingjenti kombëtares, por nuk arrin të konkretizoj. Pas këtij momenti të bukur vjen gol i vetëm i takimit. Pas një goditje këndi, Abaza i kërcen lart në ajër dhe godet fort me kokë, duke mos i dhënë asnjë mundësi në Albanit të reagojë. 1-0 dhe është vetëm minuta e 17. Në rastin e parë të mirë Elbasani arrin të shënojë, por nuk do të frenojë Tiranën e befasuar, që pas këtij momenti fillon një ofensivë të vërtetë. Rastet janë të një pasnjëshme, si me Devolli në minutën e 18, por që nuk shfrytëzohet nga shokët e ekipit. Tirana me skemën e re 4-3-1-2 arrin të krijojë shumë raste, por pa gjetur golin. Memeli në minutën e 26 ka rastin më të mirë, por ndalen nga Osmani i vëmendshëm. Një tjetër rast Bardhe Blut e shpërdorin me Pezon në minutën e 31, që Ilir nuk shënon dot. Elbasani tkuret në gjysmën fushën e tij dhe mendon vetëm të mbyllë pjesën e parë në avantazh. Një pasigurie Osmanit në minutat e fundit i dhuron